Moti vjen tek ju nga lëngu i frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report Televizion, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për datat 21 dhe 22 qershor. Sa bukur ka nisur dita sot me këthjellime dhe mot me diell. Por mos të harojmë që gjatë orëve të pasdites, do të kemi vranësira duke sjellë stui lokale në zonat malore. Temperatura atare do të luhasin vlera ditore nga 13 gradë Celsius dhe në 19 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. 31 gradë Celsius në zonat veriore dhe 34 gradë Celsius në zonat e ulta. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 7 metër për sekond, nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzim 3 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Vendi ynë do të vijojë të jetë me këthjellime, kryesisht në zonat perëndimore. Ndryshe do të jetë situata në zonat veri lindore, ku do të kemi vranësira duke si edhe rreshje shiu të shoqëruara me stui ere. Temperatura atare do të luhasin vlera ditore nga 15 gradë Celsius deri në 20 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. 32 gradë Celsius në zonat veriore dhe 35 gradë Celsius në zonat e ulta. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 7 metër për sekond, nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzim 3 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Ishujt britanik do të parashitet me vranësira dhe rreshje shiu. Ndryshe do të jetë situata në Europën qendrore, ku do të kemi temperatura të larta, diell dhe këthjellime. Ndërsa me vranësira dhe rreshje shiu do të kemi edhe gatishullin e Ballkanit. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe mirëdëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga lëngu i frutave Belta.